Pse është bërë kështu kjo dynjaja sot? Kanë harruar Zotin Kuran e ajete. Nuk duan t'ja dinë, mendojnë veç për vete. Kam blerë kaq shtëpi, toka edhe vila, para sa të duash, kam edhe fabrika. Janë lidhur pas pronës, s'njohin mirësi, kanë harruar veten, veç për pasuri. I more i ke të gjitha, po as vetë s'po i shijon, lemeri se të gjithë fisin, vendin po e shkatëron. O njeri, mos e prish botën, sa më shpejt çoj gishtin kokës, se më pas do jetë shumë vonë, ikën koha nuk ndalon. Mbill paqe dhe dashuri, jo tahma e ligësi, duaje tjetrin si do veten, ta jetosh i lumtur jetën. Lakuriq ne erdhëm, ashtu do të shkojmë, pasurinë e shpirtit ne do të shijojmë, këtë pasuri do marrim me vete, rehatohet xhani, ikën nuk mban derte, se kjo pasuri nuk mbarohet kur, kalon brez pas brezi, s'ka kufi e mur. Lutu Zotit të kërkoj ndihmë, të bëhesh njeri i mirë, të punosh me pastërti, të kesh vend në shoqëri. Lutju Zotit të kërkoj ndihmë, të bëhesh njeri i mirë, të kesh jetë dhe shëndet, kështu e ke veten mbret.